Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Prej disa ditësh në Opinion po tërheq vëmendje çështja e plagjiaturave në Universitetin e Tetovës. Inspektoriati i Arsimit ka filluar ndërkohë inspektimin i cili siç thuhet mund të zgjasë disa ditë për shkak të vollumit ose vëllimit të madh të punimeve shkencore që përfshin parashtresat apo dhe vetë punimet. Pas përfundimit të këtij inspektimi të jashtëzakonshëm, inspektoriati do të dalë me proces verbal, siç sugjerohet, respektivisht me konstatime për masa të caktuara nëse do të gjendet diçka. Rasti që shkaktoi këto hapa lidhet me akuzat për plagjiaturë në Fakultetin e Mjekësisë, fillimisht të publikuara nga revista Veritas dhe më pas për këtë foli edhe ish dekani i këtij fakulteti, zoti Kastriot Haxhirexha. I akuzuari ose një ndër të akuzuarit është dhe profesori Neshbedin Beadini, i cili hedh poshtë kategorikisht këto akuza. Në studio sot do të jenë të dy profesorët. Por çështja e plagjiaturave dhe diplomave dhe nivelit të arsimit të lartë shkon përtej këtij rasti. Vet inspektoriati i arsimit konfirmoi për televizionin Alsat se që në vitin 2009 ka bërë inspektime të shpeshta dhe ka konstatuar situata edhe më të palakmueshme, siç thot, sesa ajo që tërhoqi vëmendjen së fundmi. Prandaj dalin çështje se sa në fakt është e përfshirë kjo çështje e plagjiaturave nëpër universitete. Çfarë ndërmerret për evitimin e këtij fenomeni dhe sa i thellë në fakt është ky fenomen? A mund të kontrollohen diplomat, magjistraturat, doktoraturat që mos të ndodhin këto situata përsëri? Për këtë dhe më shumë do të flasim sot në program ku të ftuar janë siç thash edhe pak më sipër dy profesorët, profesori Neshbedin Beadini që sigurisht ka qenë edhe ish rektori i Universitetit të Tetovës, si dhe i ftuar tjetër është profesori Kastriot Haxhirexha, ish dekan i Fakultetit të Mjekësisë. Por pikërisht para fillimit të këtij programi, të dy ranë dakord se në fakt janë përfaqësues të një institucioni ku funksionojnë aty. Kështu që në fillim të programit, unë dua të ju falenderoj publikisht që gjetët kurajon dhe guximin që të jeni pjesë e këti programi, sepse përveç gjërave që do të thuen, ky moment tregon edhe një moment të sensibilitetit të lartë qytetar dhe demokratik. Por duke marë parasysh profesor të nderuar karrierën tuaj, angazhimin tuaj në këtë universitet, pyetja që e bëjnë sot të gjithë në Opinion është se si ka mundësi ky institucion, Universiteti i Tetovës, që ka një dimension të jetë emocional për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, të lejohet të diskutoj këtë temë që unë sapo e paralajmërova, plagjiatura, vjedhje apo dhe manipulime. Ju të dy jeni profesor të nderuar, po e filloj me zotin Neshbedin Beadini se keni qenë edhe ish rektor dhe themelues i universitetit. A nuk ju vjen vështirë, profesor, që ne diskutojmë këto gjëra në shekullin 21? Fillimisht desha të përshëndes Televizion Alsat, programin 200, të përshëndes mediat masive, opinionin e gjerë publik, studentët, profesorët, të gjithë ata që kontribuan për universitetin dhe desha fillimisht ta shpreh mendimin tim në dy etapa, sepse kam obligim moral, sepse unë kam qenë një ndër themelues të universitetit dhe ish rektor të Universitetit të Tetovës. Prandaj me këtë rast në pika të shkurta do përfshi etapën e parë, sepse është etapa historike e universitetit nga viti 94-2004. E dim historinë, jo, çështja është dhe pyetja është, profesor, që të mbëri universitetin në këtë diskutim, se a ka plagjiatura, a s'ka plagjiatura, si e konsideroni? A nuk është e papranueshme? Më lejoni edhe njëherë, sepse nuk i ndërpres, më lejoni ta shpreh mendimin tim shkurt, sepse kam obligim moral, po. Kjo etapë, dhe me thënë, është historike dhe duhet ta përkujtojmë, pra si e se është etapa më e lavdishme universitetit dhe etapa pas vitit 2004 deri në vitin 2021. Normalisht, që gjatë gjithë kësaj periude, universiteti ka pasur vështërsi, por ka pasur edhe suksese, dhe më thënë, të mëdhaja në gjitha drejtimis, në aspektin arsimor, në aspektin akademik dhe shkencor. Kohën e fundit nga portalet të caktuara, nga revistet caktuara, që nuk do atë i përmend me emër, është palosur një fenomen, dhe më thënë, shumë rëndësishëm, është fjala për plagiaturën, për cilin fenomen, dhe më thënë,
jam apostrofuar edhe unë si profesor dhe kolegët e mi bashkë me studentët e studimeve të ciklit të tretë, pra të doktoraturës, dhe në këtë detim desha të jap mendimin tim edhe si profesor, edhe si mentor, edhe si themelues, edhe si një ndër mentorët, më thanë, që u theqë kandidatura në këtë drejtim. Fenomeni plagiatur do të shkoj dhe në thelbësorën të kuptohet të çështja dhe thelbi i plagiaturës. Është një fenomen pra që përcidhet gjatë në për institucionet, sidomos të arsimit të lartë, dhe ki fenomen, dhe më thanë, ka marrë trende, dhe më thanë, të pa dëshiruara. Sdo që tjetë, dhe më thanë, ki fenomen duhet të potencojmë në aspektin ligjor se çfarë fenomeni është, sepse këtu do t'i ndajmë sa punë, pra arsye se opinioni do t'a dinë të vërtetën e kësaj pune. Sigurisht, ja do t'ju pyes me këtë, po t'ju jap fjalën edhe profesor Haxhiregjës për pyetjen e parë njërë, fillimisht, sepse pastaj do t'ju dhe në detaje. Profesor, ju jep një mësim, keni qënë dekan, institucionet thonë se ky fenomen ka ekzistuar, a do duhej të vinim deri në këtë pikë të diskutojmë plagjiatura në një universitet? Si e komentoni, se realisht prap do t'a përsëris? Kjo është pyetja që bëhet nga të gjithë. Tani më lejoni që edhe unë fillimisht t'ju përgëzoj dhe t'ju përshëndesi ju për këndërmarje kaqë të mirë dhe fisnike dhe të guximshme, bile, sepse keni borç për para opinionit publik që të jepni sqarime të këtila si mediume që jeni, jo vetëm ju, për gjithë mediume të tjera që të shkuara ose elektronike. Unë shfrytëzoj rastin që të përshëndes televizionin Al-Sat, të përshëndes të gjithë teleshikuesit që ndjekin këtë emision dhe në veçanti studentët dhe pedagogët e fakultetit të shkencave të mjekësisë, por jo edhe vetëm ata. Dhe për para se të filloj të flasë për këtë fenomen, duhet të them 2-3 fjalë për Universitetin e Tetovës. Universiteti i Tetovës është gjëja më e shenjtë që e kanë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Është gjëja që gjithse cili qoftë i angazhuar apo qytetari thjesht e ka për obligim të interesohet për këtë institucion. E pa si ka mundësi që profesorët akuzohen për vepra që janë të papranueshme? Si ka mundësi që ky institucion që është përtej një universiteti të etiketohet me vlerësime të tilla? E pra prandaj më lejoni që të shpalos mendimin tim pra për mbarvajtjen e punëve në këtë institucion, që ky institucion me të vërtet të vendoset aty ku e ka vendin. Po. Dhe ky institucion është i krijuar, unë nuk di, të paktën aq sa kam lexuar unë, nuk di se ka edhe një universitet të vetëm në botë që është zyrtarizuar dhe është themeluar me gjakun, sakrificën, burgjet, vuajtjet e shumë qytetarëve të saj. Tani e shoh që ti nuk e ke durimin, por unë jo, do. Jo, çështja është e kohës, dhe realisht historinë e dimë. Unë vetë bëra në çelje këtë program. Opinioni me si pret që ti marrim informacionet nga të dy ju profesorët. Okay, prandaj dhe pyetja e parë ishte pak e përgjithshme. Unë e kam durimin që të ndëgjoj. Se, okay. Okay, unë kam durimin që të ndëgjoj dhe ajo që kërkoj unë është vetëm durim nga ana juaj që të jem të jap përgjigjen sa më shkurt të mundshme. Pra, Universiteti i Tetovës dhe respektivisht Fakulteti i Shkencave të Mjekësisë ka disa ditë që akuzohet për plagjiatur. Por në fakt këto fenomene nuk janë dhe kjo akuzë nuk është e ditëve të fundit, por është domethënë nga një vit para, marsin e vitit të kaluar, kanë filluar tek ne të vinë informacione dhe shqetësime për punën e plagjiaturave. Ju e dini se ç'është plagjiatura, plagjiatura është vëjedhje dhe normal që një institucioni të lartë të arsimit nuk i takon absolutisht të përfshihet në gjërat të këtilla, në veprat të këtilla. Dakor. Ja tani të jemi më konkret. Po e filloj nga ju, zoti Haxhiregja, sepse përveç revistës e cila doli me sugjerimin dhe me akuzat për plagjiatura, për emra të rëndësishëm, njëri ndër të cilët është këtu në studio, edhe ju mbështetët një, si me thënë, një konstatim të tillë. Pse? Ku e gjeni argumentin dhe pastaj t'i japim fjalën zotit Beadini, profesorit Beadini për të shpjeguar? Po, e tani përgjigja ime këtu do jetë pak më gjatë, jo shumë e gjatë, por pak më gjatë. Ju thash që nga marsi viti të kaluar, ne kemi filluar të marrim letra dhe komente, sugjerime nga persona, nga një person dhe një nisma që është Nirkaur, nisma për
reformat cilësore në arsimin universitar, rreth problemeve serioze që ndodhen në Fakultetin e Shkencave të Mjekësisë. Letrën e parë nga kjo nisme e ka marrë rektori i Universitetit të Tetovës, profesor Vullneti. Të njëjtën letër, profesori ma forward, do të thënë, ma adreson mua që të shoh se sa qëndrojnë dhe se janë të vërteta këto gjëra. Unë dua vetëm një 3-4 rjeshta të tregoj të letrës që është dërguar për herë të parë tek rektori i Universitetit të Tetovës dhe të cilën ma ka forward mua. Në atë letër, do të thënë, parahirja është që i nderuari rektor, kam pas nderin që t'ju takoj në një seminar apo simpozim, nuk e di çfarë, dhe më ka pëlqyer, do të thonë që i fascinuar me idenë tënde që të nxisësh punimin shkencor, punën shkencore, punën e drejtë, punën akademike në universitetin tuaj. Dhe për të vazhduar më të tje. Përshëndetje e nderuar udhëheqësi e Universitetit të Tetovës. Edhe pse nuk është kohë e qelluar, si ishim kohë e pandemisë, apo për të deponuar këtë kërkesë, kritikë, ankesë, si të dëshironi, quani për tre nga disertacionet e shpallura në gazetën zyrtare të universitetit tuaj, do të thënë kanë qenë punime të shpallura në web faqen e universitetit. Po, u apërcjell, shqetësimet e mia si profesionist i kësaj lëmie, do të thënë që sugjeron që është mjek personi. Të them të drejtën, me atë që sit e mi vërejtën në këto disertacione, të më poshme u dëshprova në maksimum për talljen që është bërë në këtë fushë që i përkas edhe unë vetë, dhe për të përfunduar pasaj. I ka plotat, për të përfunduar. Pas gjithë këtire kritikave që i përmenda më lartë, studimet doktorale në biomjekësi ose biomedicina, përgjithsisht bazohen në ulumtime paraklinike e jo si që shihet në disertacionet e lartë përmendura, të cilat janë 100% ulumtime klinike. Me shumë respekt dhe me urimin të dilni faqe bardh i juaj GB Gjermani. Kjo është letra e parë që është dërguar. Dakor, do me thënë, është gritur një dyshim. Tani çështja është, çfarë është marrë më tej? Pse duheshte, dhe ja profesor, juve po aja fjalin se ju jeni apostrofuar, pse duheshte që universiteti vetë mos t'i marrë këto hetime, por duheshte të dalin një revist që nga ana tjetër shumë mirë, sepse nuk mundemi, do me thënë, t'i fshejmë gjëra që janë, që nuk i bëjnë mirë shoqërisë, dhe të vim në këtë situatë. Profesor Beadini, ju jeni akuzuar direkt, edhe unë po ju pyes direkt. A keni bërë plagjiatur apo jo? Para se të japë përgjegjen, dusha të sqaroj njëherë fenomenin e plagjiaturës. Është e vërtet që fenomeni plagjiatur është vjedhje në këtë rast akademike, sepse ka vjedhje klasike dhe akademike, dhe ki fenomen duhet luftohet, pa dyshim. Jo vetëm të ne, por në të gjithë institucionet arsimitar, ku do që janë ato. Por fatkesish ki fenomen pra po përcillet, dhe po merë dimenzionet, më thënë, shumë të mëdhaja në kohën e fundit, pra ndaj, për të shqaruar, më thënë, opinionin në këtë drejtim, unë dësha të kanalizoj biseden në një form tjetër, mos zbresim dhe atë mas, atë nivel të marim emra për gojë, sepse nuk është mirë, si do që tjetë, këtë që e thot ish dekani, kështu është, por që ka edhe një tjetër të vërtetë. E vërteta është që personin e fjalë që nuk e njohim fare, nuk kemi pas asnjë kontakt, të paktën unë vetë si profesor, si mentor, këto emaile nuk kanë ardhur mua direkt, i kam parë për përmes njerëzve të tjerë, që u desh korrekte të jetë që unë si mentor të kem edhe unë email të tjerë, por nuk e zbres në nivelin e bisedës në këtë drejtim për arsye se nuk e të i ullët niveli. Sido që tjetë, personi që ka apostrofuar plagiatura mund të ketë pas qëllim të mirë, nuk e vëm në dyshim këtë punë, por që ne kemi institucione kompetente për të vënë në vlerësim këtë punë, për arsye se atë ne dalim nga korniza universitare. Kjo është rëndësishme, për arsye se ne kemi organe kompetente. Është sigurisht. Ja ta sqarojmë për opinionin. Është gritur një akuzë, dua që të sqaroj, dhe sigurisht ju jeni këtu për t'i përballur akuzës. Ende nuk ka një vendim zyrtar. Megjithatë, nga opinioni dhe nga ajo çfarë është përcjell deri më tani, ju apostrofoheni dhe anëtarë të familjes tuaj se keni bërë plagjiatura. Prandaj dhe pyetja direkte dhe prandaj dhe mirënjohje për ju që jeni këtu për të përgjigjur direkt.
asnjëherë në jetën time dhe karrierën time nuk kam folur për vetveten. Por sot do flas për arsye se më obligon, domethënë opinioni dhe kam një obligim moral ta them vërtetën. E vërtetë është që karriera ime e gjithë shkollimit tim domethënë është e njohur për opinionin, sepse ne kemi CV domethënë të plasuara në internet, kush do ta marr, le ta marr dhe karriera jon dihet domethënë edhe si ekspert, edhe si profesor, edhe si uheqës, kemi treguar këtë punë disa herë. Nuk është tema diskutimit për të apostrofuar dhe për të lavdruar vetveten, sepse ndoshta është e ulët, por që direkt prapë i përgjigjem në pyetjen. Personi në fjalë, i cili prapë them, ndoshta ka pas, domethënë, mendime pozitive dhe mund ta shprehim këtë qëndrim, nuk është kompetent për të na vlerësuar ne jemi apo s'jemi profesor, jemi apo s'jemi përgatitura, apo edhe çështje tjera, sepse ka organe. Dhe ju duhet ta dini edhe si gazetarë dhe si shtëpi, domethënë, televizive që rasti i plagiaturës, fenomeni i plagiaturës është fenomen që është organizuar me ligj, të drejtën autoriale, të cilën personi në fjalë që i është marrur punimi, teksti, një pjesë e punimit, e kështu me radhë, domethënë kompetente është, domethënë, e drejta autoriale që ai domethënë ta paraqesë këtë punë organe zyrtare. Por nëse se konstatohet se ky punim është plagjiatur, çfarë bëhet më tej? Jemi në fazën e hetimeve. Inspektoriati i Arsimit të Lartë, pra Ministria e Arsimit dhe Shkencës si organ kompetent për universitetet, duke u bazuar në ligjin e Arsimit të Lartë dhe në statutin e universitetit, domethënë ka ndërmarr masat e duhura. Dhe kjo është për të përshëndetur, për të parë e vërteta, cila është e vërteta. Ata sa unë kam njohur, dje kanë qenë në universitet për të inspektuar, domethënë, të gjithë dokumentacionin e kandidatëve doktorant, dhe në këtë drejtim, domethënë, do ta presim vendimin e inspektoriatit, sepse kjo është e drejta. Dakor. Po unë po ju pyes direkt me që jeni këtu, jo për t'ju marrë në gjyq, po me që jeni prezente në studio. Akuzat e ngritura ndaj jush i pranoni? Absolutisht jo, për arsye se nuk ka drejtësi selektive. Nëse do t'i futemi kësaj pune, do t'i futemi në përgjithësi për të parë, domethënë, cila është e vërteta. Por që nuk kemi asnjëri të drejtë ne ta lëndojmë atë shumë universitetin e Tetovës. Sido që të jetë, pra unë jam apostrofuar që nuk do të thotë që është e vërtetë kjo, sepse një revistë, domethënë, që nuk ka adresë dhe emër, ka apostrofuar, e thash edhe një herë, ndoshta ka pasur qëllim të mirë, e them prapë, por që e vërteta është kjo. Ka organe kompetente, është këshilli i mësimor shkencor i fakultetit, është udhëtesia doktorale e studimeve të ciklit të tretë, është rektorati i Universitetit të Tetovës, është senati. Këto janë organe kompetente që do ta thonë dhe vlerësojnë punën tonë akademike. Dhe është Ministria e Arsimit, por jo me kompetencën e plagiaturës dhe vjedhjes, se për këtë e thashë një herë, duhet ta potencoj, dhe ta keni qartë, që kjo është e drejtë autoriale. E drejtë autoriale shkon për mes procesit gjithësor, dhe kjo kështu dhe të ndodhë. Si do të tjetë, si do të tjetë. Ne jemi këtu për të asjaruar punën, karriera jonë kjo, ne kemi punimet të botuara, me impact faktor, relevante, kështu më rrasë. Si do të tjetë, le ta thot një inspektorat punën e vetë, ne do e thojmë punën tonë dhe do të shojmë të bëthën ku jemi. Zoti Haxhirexha, ju me gjitha të mbështesni në opinionet publike edhe për televizionin Alsat konstatimet e revistës. Dua të pyes pse, por do të bëjmë një shkëputje dhe do të rikthehemi me njëherë për të marrë përgjigjen e kësaj e pyetje. Pas pak. Do të vijojmë aty ku mbetëm dhe zoti Haxhirexha e njëjta pyetje. Ju mbështetët konstatimet e revistës. Po dua një përgjigje konkrete pse? Dhe në këtë kontekst i besoni kolegut tuaj? Tani ne dy jemi kolegë dhe jemi pjesë të njëjtës familje, të njëjtës shtëpi, Fakultet të Shkencave të Mjekësisë. Dhe të di kemi qëllim të mbrojmë Universitetin e Tetovës, por nuk jemi vetëm ne dy, ka edhe shumë të tjerë se të janë të involvuar në këtë proces dhe që kërkojnë mbrojtja e dinjitetit të Universitetit të Tetovës. Këto skandale që kanë shpërthyer dhe që janë publike, tani gjithë se cili mund t'i shë, unë e thash
edhe në njërë nga intervistat që pata para disa ditësh për televizionin Alsat, disa për këtire punimeve unë personisht i kam futur në programin anti-plagiatur dhe më kanë rezultuar plotësisht të sakta ashtu si që në vërejtjet e një nisë për njërë. Ok, ja ta sjarën për publikun, që do të thotë kjo? Kur viret një punë në një program dhe qëfar del aty? Do me dhe pse duket që është plagiatur? Del sepse të tregon pasuse të veçanta të punimit shkencor nga cili punimi janë marrë. Dhe ata nuk janë cituar, do një të thoni? Jo, vetëm që nuk janë cituar, por nuk mundet një punim shkencor të bazohet 100%, 70%, 80% në një punim tjetër. Punimi shkencor që ti e bënë, duhet tjetë punim shkencor, le të themi, autokton, pra i juaj personalisht, dhe jo punim shkencor i marë ose i bazuar në një punim shkencor të dikuj tjetër. Dhe kjo është frima plagiaturës, përse dënohet sot kudo në botë. Sot për plagiaturë edhe kryeministra janë larguar nga vendi punës, tani ne nuk mund të fshehim ose të sillemi ndryshe nga gjithë bota tjetër. Dakord, dhe ju prandaj vlerësoni që ato fakte që dolën në opinion nga ajo revistë të cilën e përmendëm Veritas, në fakt janë të vërteta, ju i besoni atyre? Unë me aqë sa kam pa, unë nuk i kam futë gjithë punimet shkencore. Po, aqë sa me një parë. Tani më lejoni, në që ose doni një sjarim adekuat, po më lejoni që të shprehem. Sistemi anti-plagiatur që unë i kam futë këta punime, për kureshti, por edhe si obligim, dekani Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë, janë punime të cilat janë programe anti-plagiatur free. Ndërsa universitetet duhet të posedojnë me programe të sofistikuara, të licencuara, të cilat do të vërtetojnë saktësin e këtyre punimeve dhe këtyre, le themi, akuzave ose pretendimeve të palës tjetër. Unë nuk e kam pas atë program, sepse ne si Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë kemi probleme me internetin e thjeshtë dhe ju më të kemi programe aqë të sofistikuara. Fatkeqësisht, kjo është realitet. Por aqë sa keni parë? Por aqë sa kam parë, unë nuk kam rezultuar, do me thanë, të sakta. Gjithsesi, është punë e zyrës për shkencë të Universitetit Tetovës, që ti kishte vërtetuar me kohë këta punime. Këta punime janë punime që janë publikuar në web faqen e Universitetit Tetovës. Nuk janë punime që dikush ka kërku, ajde, kush është Kastriot Agjirexha, dhe tani do e gjurmojmë Kastriot Agjirexhën që ka publikuar. Por janë punime që gjithse cili pre kandidatëve i ka publikuar në web faqen e Universitetit Tetovës. Dhe kjo nismë ka shku dhe gjithse cilin për këtire punimeve e ka futur një program të këtil të sofistikuar anti-plagiatur dhe ka rezultuar ajo që ka rezultuar. Unë u përpoqa maksimalisht që këtë problem të zgjidhim brenda suazave të Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë. Jam përpjek në maksimum, kanë bë presion. Ju mund t'i merëni edhe stenogramet. Kushtë të kjo dëgjohi atëre? Mund t'i merëni edhe stenogramet e mbledhjeve të fundit të Fakultetit të Shkencëve të Mjekësisë, dhe të shikni debatet që janë zhvilluar aty. Dhe pse e bëra këtë? Përkundrejt faktit që nga mu insistohi, dhe bëhi një farë presioni, aj që të heshtim se mbase do qëtësojnë puna, unë gjithë një më shumë nga kjo nismë, mirja vërejtje serioze, njërën për të cilave do t'ju alezoj. Pra, që thot nisma që më dërgon e-mailin mu dhe jo vetë mu, por të gjithë antarëve të këshillit mësimorë shkencor, gjithse cili për antarëve të këshillit mësimorë shkencor, e ka këtë e-mail që më kanë dërguar mua ata. Sepse gjithë e-mailet më dërgojshën mu, rektorit... Kush e qonë të këtë e-mailin? E-mailin niste Nirkau, që është kjo nisma për reformat cilësore në arsimin universitet. Dhe një nga këto e-mailet, që unë e kam lexuar publikisht edhe në këshillin mësimor shkencor, thotë, frustrimi in më i madhë dhe personat dhe të cilëve shprehin indignatën tonë më të thellë, janë dekani i Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë, profesor Kastriot Agjirexha, dhe profesor Sadi Bexheti, shef i katedrës anatomisë për neglizhencën e treguar, edhe pse kanë qenë të informuar rregullisht. Profesor, do t'ju pyes pse juve nuk ndërmoret masa më herët, por dua t'ja jap për të qenë të drejtë fjalën profesorit Beadini, kur po thot profesori dhe kolegu juaj po thot se janë të vërteta faktet për plagiatur. Atëherë, unë nuk duhet të zbres nivellin e bisedes në këtë drejtim, për arsye se nuk merrem me e-maile private, kush ka qonë, unë thash që ndoshta ajo revistë që nuk ka emër dhe adresë, dhe ato njerëz dhe më thënë që nuk prononcohen, sepse universiteti i hapur,
Kushdo që të jetë në të vjen në universitet do të ballafaqohemi, nuk ka asnjë problem këtë drejtim. Nuk dua ta zbres nivelin e bisedës në këtë drejtim për arsye se un kam qenë ish rektor në universiteti dhe profesori nderuar ka qenë ish dekan dhe niveli i bisedës do të jetë më i lartë. Dakor, konkret, po ja, konkret. Ja ish dekani ja, nuk ju beson juve ose i beson revistës dhe thotë dhe lën dyshime të hapura se punimi juaj është plagjiatur. Revistat nuk janë kompetente për të parë plagjiaturat. Dhe dekani me keqardhje them që me keqardhje, shumë të madhe, them se kam kolegë dhe kam mik, nuk është kompetent dekani për të pasur sorve për të zbuluar plagjiaturat. Sepse është organ i Ministrisë së Arsimit që ka një sorve ligjor, legjitim, i cili para mbrojtjes së magistraturave dhe doktoraturave fut pra punimet para mbrojtjes në sorve për të parë plagjiaturat. Ai do të thonë është organ legjitim, organ i shtetit, organ i ministrisë dhe kjo është e vërtetë. Sa programet do na vinë neve për parë, do të thonë plagjiatura, nuk është e mirë edhe për universitetin edhe për ne, sidomos nuk është e mirë për ish dekanin, për arsye se nuk është organ për pas për të ndjekur plagjiaturat. Dekani ka obligim tjetër statutor dhe ligjor. Sidoqë të jetë, nuk desha ta apostrofoj dekanin, por që në këtë drejtim këtu nuk bën mirë që përmba pra një revistë që nuk e dim kush është, përmba pra njerëz portale që nuk i din kush janë, sepse universiteti është i hapur, ka organe legjitime, dhe ato organe legjitime do ta verifikojnë, është apo nuk është kështu puna e plagjiaturave dhe kjo profesori po thotë se ka shtirë në atë programin që kontrollohet nëse janë ose nuk janë punimet plagjiatur dhe i ka rezultuar që është. Dhe këtu bazohet konstatimi i tij. Një nga vlerësimet, një nga gjykimet profesor për ju që thuhet është se keni bërë punime të cilat nuk kanë bazë shkencore ose që ka dallim nga ajo që keni kryer dhe nga ajo që bëhet. Çfarë mund të thoni për këtë, ja konkretisht? Atëherë, unë e sqarova proceduralen dhe ligjor dhe statutorin, dhe nuk do merrem prapë ende me software private, sepse gjithë se cili mund të kërkojë një software privat që nuk i besohet. Edhe ti mund të kesh një software private e furtë dhe nuk i besohet. Për arsye se kompetent është software i Ministrisë së Arsimit. Këtë e potencoj dhe mbrojt deri në fund. Nëse Ministria e Arsimit, do të thonë, zbulon fakte të tilla, por që janë, do të thonë, ashtu si janë, atëherë, dakord, në rregull. Por, derisa Ministria, Gjetësisë Inspektoriatin, nuk ka dhënë një vlerësim detajuar dhe prononcim, do të thonë, të fundit, ne nuk mund të bisedojmë me hipoteka. Profesor, ja ju pyes, një nga vërejtjet është se backgroundi i profesorit është i një natyre tjetër, ndërkohë që studimin që ka bërë, ndoshta do të kërkojë një studim klinik. A është kjo një arsye e dyshimit nëse studimi është bërë ose nuk është bërë? Tani, mund vjen mirë që profesori më amneston, jo në më amneston, por edhe më të shfajson, prej njërës nga akuzat të cilat mu më bëhen, dhe më thënë që sikur unë jam nismetari këtyre lëvizjeve, nismetari këtyre proceseve, dhe se unë absolutisht nuk kam asnjë mundësi institucionale që të vërtetoj vërtetësin ose pavërtetësin e këtyre punimeve. Unë të thash, jam fut thjesht në Google, gjithë se cili prej jush mund të futen në Google, keni programe anti-plagjiatur free, sepse nuk kam... Dakor, dhe seruam këtë moment. Me gjitha të ju i besoni ati programe. Me që mu edhe në atë program më ka ndalë, të vërteta, atër s'kam se si mos i besoj, tani një qëse edhe Google-i është i manipuluar, atër duhet... Pyetemi seriozisht se ku jemi. Sa i takon problemi tjetër, që është problem pra se si mundet një person jo adekuat, jo i profesionit të shkruaj punimet të tilla shkencore, edhe këtë kam ngrit në Këshillin Mësimor Shkencor dhe për mua është e pafranueshme. Po çfarë bëhet fjalë? Do të gjata serioze opinioni. Nuk mundet një person i cili nuk është mjek, të themi të shkruaj për raste klinike. Kjo është e pafranueshme kudo në botë. Nuk mund të unë të shkruaj një punim për, të themi, për kibernetik, ose një punim për informatik, ose një punim për juridik. Pra, unë nuk mundem, prit, unë nuk mundem edhe të shkruaj një punim
në sferën e mjekësisë, por që nuk është e fushëstime të kirurgjisë, pra të themi të bëjë një punim për ginekologji, të bëjë një punim për sëmundjet infektive, për kardiologji. Nuk më lejohet. Ajo është e dënueshme me të gjitha kodet mjekësore. Pra ju thoni që profesori, nga që është biolog, nuk mund të merreshte me këtë. Të lutem, mos e kthe, do me thanë... Jo, mundohemi ta kuptojmë atë që thonë. Ndigjo, gjithë se cili ka punimet janë publike, dhe gjithë se cili nuk ka nevoje mu të më besoj. As njeri, letë mos më besoj mu, as profesor me zhvedinë, letë mos e besoj. I keni të gjitha të publikuara, një pjesë, sepse ka edhe shumë shumë, por një pjesë e keni të publikuar, i së cili mundet, edhe një nxënës me 8 vjeçare sot, mundet të futet në internet dhe... Dakor. Profesor, ja ti përgjigjemi kësaj, dhe ky ishte një shqetësim që u ngrit edhe në opinion. Me thënë të drejtën, ne kemi marrë shumë në faqe, librash, fotografi të cilat sugjerojnë një gjë të tillë, por dua që ju të përgjigjeni për këtë shqetësim që sapo u tha. Po, e ndëgjova me vëmendje kolegun tim, dhe më vjen keq që prapë nuk shkojmë ka thelbësorja e punës, por dalim dhe më thënë në periferi. Unë dua ta sqaroj thelbësorën e punës se çka është punimi shkencor dhe çka është punimi profesional dhe cila është kompetenca e shkencëtarit, e lumtuosit për bë punimet e lumtuosit shkencor. Nuk është as pak e vërtet kjo që thot kolegu im, për arsye se unë jam student i Zagrebit dhe studimet e mia i kam kryer në Institutin Ruzhe Boshkovic, një institut me renome evropiane. Në atë institut ka pasur, domethënë, profesor multidimensional, edhe nga fusha e mjekësisë, edhe nga fusha e biologjisë, edhe nga fusha e fizikës, edhe nga fusha e kimisë, për arsye se natyra e punës së lumtuar shkencor është shumë dimensional. Këtu kompleksi gjithmonë është te mjekët. Kjo nuk e fejsoj, por ky kompleks vazhdon të jetë te mjekët, për arsye se këto nuk e kuptojnë që jo vetëm mjekësia është shkencë. Shkencat e mirëfillta sot zoti Nazim janë shkencat e inxhinierikut teknologjik, sepse ja rasti i fundit me Covidin. Ata dhe më thënë që merë me Covid nuk janë mjek, ata janë biolog, inxhinier të biologjisë molekulare, dhe ata dhe më thënë janë kompetent për të thënë që është apo nuk është virusi. Nëse virusi nuk është shkencë mjekësore, dhe nëse inxhinieriku biologjik nuk është shkencë biologjike, atëherë kjo bjen mu që thotë dekani, sepse më vjen keq që nuk e kupton ende që kjo kështu është, vetëm pak. Dhe softveri është një mjet informatik, nuk është kokë njerë juaj, është një mjet informatik që nëzirë diçka. Ja, për shembu, kur qëmë punimet në plagiaturë në softverin e mërësisë arsimit, dhe atje që citohet emri profesorit 10 herë, dhe hipotetikisht 0.5% është plagiaturë, pse është cituar ka cituar Haxhi Rexha ose X personit. Unë këtë punë një mirë, sepse ja u bo 30 vjetë të bëhe që merem me këtë punë dhe me shkencë, dhe këtu absolutikisht nuk është e drejtë kjo që thot dekani për arsye se nuk u besojnë portaleve dhe softverave personal. Vetëm pak, sepse softveri nuk e merë që pjesën e cituar të aza me numër ose me emër autori, nuk e detekton dhe thot që ki pasus është plagiaturë. Kjo është e keqe e madhe. Edhe softveri Ministrisë Arsimit ka të meta shumë dhaja, për arsye se është një softver që detekton, po pa analizë, duhet të analizohet tamam puna për të thënë që është apo nuk është plagiatur, sepse është akuzë e rëndë. Është akuzë e rëndë, vetëm pak, është akuzë e rëndë, sepse nuk është mirë të thonë që janë bërë skandale. Skandale është një fenomen shumë i rëndë. Mund të thoni që është plagiatur, mund të thoni është që një fenomen, po tu është skandale në Universitetin e Drejtovës, nuk kemi drejtën as kolegu im, po as edhe unë, po as kushi, që thotë që skandalet kanë dalë në Universitetin e Drejtovës dhe u bë qameti, u bë nami. Nuk është bërë nami, Universiteti i Drejtovës funksionon, ka student, ka profesor, ka të arritura, ka rektor, ka organe, dhe pse shqetësohemi kaq? Unë nuk e besoj kolegun tim, ende nuk e besoj, si themi nuk e besojmë që ky beson të revista që nuk ka fare volumenin një numër një thot, revista Veritas, volumenin një numër një, paramendonja, dhe e-mailet që men nga individ. Po boj pyetje, po pse nuk e rast një e-mail të unë? Pse nuk e rast një e-mail? Asë një absolutikisht,
Ja ku është, a kanë frikë ndoshta studentët ju shkruajnë, a kanë frikë ndoshta? Jo po studentët. Jo po studentët. Jo, jo. Ose profesorët e tjerë ju shkruajnë. Më fal, do të jem shumë korrekt dhe shumë korrekt jam po. Nuk bëhet fjalë për studentët, do kthehemi te studentët. Bëhet fjalë për personin. Un them që ky person ndoshta ka qëllim pozitiv. Nuk e mohoj. Bile do ishte kënaqësi e madhe që ta shoh kush është ai, të vjet ballafaqohet direkt me mua ose me organet. Sepse këtë gjenë ka shpëtimtarë universitetit. Dhe kolegu imi beson personin, nuk në beson ne që ja, përnë ja, bashkë. Vetëm pak të mbaroj, ta përfundoj. Pra bëhet pyetje, pse më një selektive u vjen e mailet, asë një mail nuk ka ardhë mua dhe bashkërës dhe simës, që është profesoresh, ka memrë më mbjemë, Sheqibe Beadini. Dhe vajza imi Albulena Beadini, që apostrofohemi, por kjo është zotë nazim selektive, nuk ban që e detektuam plagiatorin dhe ja ku është plagiatori. Kjo është e keqe e madhe shoqërisë. Me që përmendët, profesor, doja edhe disi ta evitoj, sepse se cili është përgjegjës për veten e vetë, pavarësisht se juni jeni familjar. Me gjitha të, a hedhin edhe bashortja juaj edhe vajza juaj poshtë akuzat për plagiatur? Pa tjetër. Dakor? Por edhe pak, edhe diçka. Po e pyes kolegun tim, pse ki ju beson revistave Veritas, pse u beson? Ku bazohet, domethënë, bazohet vetëm se ka nxjerr në portale. Më falni shumë, po kjo është dobësi e madhe. Më falni, unë të shmoj të respektoj, shumë të respektoj. Po të thuash ti që profesor Beadini është biolog dhe nuk do të merr punë në shkencën e mjekësisë, kjo vetëm se sa e zbesh shumë. Si kundërargument. Po profesor. Po tjetër. Nuk ka argument. Tani unë nuk desha të zhitemi më thellë në këtë bisedë dhe në këtë temë. Ai besoi unë revistës Veritas. Unë nuk i besoj revistës Veritas. Unë besoj fakteve që ata kanë nxjerr. Dhe ju thash edhe më parë, asnjëri nuk ka për obligim, për borxh të më besoj mua. Gjithë secili le të fus punimet në sistemin e atë plagjatur dhe do rezulton në vërtetë. Po. Tani, sa u takon punimeve, unë nuk kam se si të besoj që një biolog bën punim shkencor për adenokarcinomën mucinoze të prostatës, pra biolog, që unë vetë nuk guxoj si mjekirurg ta bëj, sepse nuk është në derin tim, që është një tumor shumë i rrallë i prostatës, pra që duhet të kesh me qindra dhe mijëra pacient të operuar, që të gjesh një adenokarcinomë mucinoze të prostatës. Nga doli kjo, prit, unë nuk kam se si ta besoj që një biolog bën studim shkencor për citomegalovirusin dhe toksoplazmozën dhe efektin e tyre në abortet tek shtatzanit, sepse duhet të kesh me 10 qindra gra shtatzanit i kontrollosh dhe të shohësh efektin e këtyre dy patogjenëve, mikroorganizmave patogjen në abortin tek gratë shtatzane. Dhe tani mos të futemi në tema tjera. Kjo është ajo që më intrigon mua. Kjo që është ajo që më bën skeptik mua, domethënë ndaj këtyre doktorantëve, në këtyre mentorëve, dhe që më bën të besoj paksa në revistën Veritas. Ju lutem, ndëgjoni, se këtu mund të ketë edhe implikime tjera. Dhe unë nuk uroj që të bën edhe implikime tjera, sepse këtu mund të reaguaj edhe Ministria Shëndetësisë. Po, mund të reaguaj edhe Ministria Shëndetësisë. Po. Por, unë jam përpjekën maksimum që këta probleme të mbeten brenda shtëpisë tonë dhe të zgjidhen, por indiferentizmi i personave të apostrofuar, do të thonë që sillen me atë, ai se do kalë koha dhe me kohë çdo gjë do harrohet, solli deri këtu. Nuk qëndroj pas revistës Veritas, nuk qëndroj pas nismës Nirkau, as nuk e di kush janë ato persona dhe as nuk kam asnjë lidhje përkundrejt faktit se jam akuzuar publikisht në mbledhjen e Këshillit Mësimor Shkencor, fatkeqësisht edhe nga vetë profesori që është prezent këtu, por ju nuk më mungon guximi. Në qoftë se diçka e kam bë, unë dal publikisht të them, po unë e kam bë. Por unë nuk kam pas ato kapacitete dhe ato mundësi, atë guxim, atë vullnet që kanë ata. Tani shpërtheu skuqçam. Do ta pyesim profesorin, do të bëjmë një shkëputje, jam i detyruar, por do t'ju pyesim pikërisht profesor për atë aspektin shkencor të problemeve që ngjiti profesori, se mendoj se aty është çështja kryesore. Kthehemi pas pak.
Jemi në pjesën e tretë të programit, po profesor Beadini, ju lutem për një reagim për atë që tha profesori që pak a shumë dyshimi është se ju për backgroundin që e keni, nuk mund të bëni studime që ndoshta kërkon prezencë klinike, sa e kuptoj unë, ose prezencë fizike në spitale. Pa tjetër. Unë respektoj doktorin, sepse është kirurg, edhe asnjëherë për asnjë moment, do të thënë, nuk vjen dyshim profesionin edhe kapacitetin që ka ai. Por me këtë qartë e them këtë, të nuk më ka marrë mendja që do të zbresë deri këtë nivel. Nuk e di, nuk e njeh punët ose është në hamendje. Si do të jetë? Po i tregoj profesorit, të dashur, doktorit, që profesor Beradini punon 30 vjet në laborator. Njëherë 8 vjet në studime në Zagreb, në jetin laborator, dhe tash 30 vjet në ordinancën time private laboratori klinik biokimik, dhe unë kam themeluar dy laboratore lumtu dhe shkencore në fakultetin e shkenca mjekësore. Profesori ndoshtë e ka parë, ndoshtë nuk e ka parë, po si dekan u deshti i shohë, si do që tjetë. Këto që thotë profesori, ose nuk ka një uri dhe djeni, ose unë poja plasoj, sepse e tumor markerët, përsa që e një tumor markerët për tumorët, dhe tumor markerët tjerë, po më vjen shumë keq se niveli nuk është këtu për të bërë shkencë, se kanë shtatë të tjera. Jo, tani keni të drejtë të përgjigjeni për arsye të asaj që u tha. Toksoplazmozat, uroplazmat, mikoplazmat i takojnë absolutikisht biokimisë, pjesës paraklinike biomjekësore ku ne jemi profesionalist, punojmë 30 vjet, japim diagnozë, japim rezultat, dhe të thotë profesori që profesori nuk është kompetent për bërë punime shkencore, kjo është një absurd i madh. Më vjen keq, sepse po ai do të drejtoj pacient tek ne për të justifikuar për smundjen, ky ndërkohë thot që ju nuk jeni kompetent. Tash nuk e di kush është kompetent. Unë asnjëherë nuk hin kompetencën e doktorit, a jam kirurg, sepse dihet që si jam kirurg. Por ajo është detyruar si mjek të ordinon pacientin në laborator paraklinik që të marrë diagnozën dhe në bazë të principit të asaj diagnoze ky pra të ndërmer masa. Por ndryshe, është naut, kreti jashta lojës është. Kjo është e vërteta. Dhe e dyta, o njerës të bekuar, punimet shkencore në bot janë multidisciplinare, që përkasin shkencat të ndryshme të ngushta dhe të më të gjëra, dhe kështu pra shkenca definon punimin shkencor. Sepse herë nuk i din njerëzit çka është punimi shkencor, se duhet kategorizohet çka është punimi shkencor, çka është punimi profesional dhe çka është punimi çastit. Këto tre kategori janë kategoritë shkencës. Punimi shkencor duhet jetë original, kuptohet. Punimi profesional nuk duhet jetë shumë original për arsye se bëhet fjalë për profesorin e ngushtë, kurse punimi çastit është ke marrë pacient çastit. Kjo që thotë doktori nuk është fare vërtet, sepse ne brenda ditës kemi mbi 50 pacientë që vinë dhe ordinohen tek ne dhe ne japim rezultate që këto pastaj veprojnë në aspektin profesional. Mu vjen shumë keq pse hapim këto tema, sepse nuk është tema për publikun se këto për publiku, por që jam i detyruar për t'ju dhënë fjalën profesor të dyve. Edhe diçka, po them. Po për ta kanalizuar se jemi edhe nga fundi emisionit. M'falni diçka. Ju ndëgjova. M'falni, shumë m'falni. Edhe doktorin ndëgjova. Absolutikisht, ama bash absolutikisht, jam i gatshëm kushdo që të jetë, inspektoriati i Ministrisë së Arsimit, shëndetësisë, portale, gazetar, Ledvin, e din ku është fakultet mjekësisë, është në kuadrët Spitalit Klinik Tetovës. Ne atje kemi themeluar, kemi ndërtuar di laboratorin të shkencore, me cilat dhe me thënë kemi metodat më të përsosura, që doktore nuk është një uri, fatkecësisht se ka qenë dekane, nuk është një uri, kjo nuk është e mirë. Dhe ato metoda, dhe më thënë, jënë konform metodave evropiane, sepse ne kemi laboratorë relevante, me referenca relevante për të krahasuar analizat. Kështu që, absolutikisht, të gjithë doktorantët, sa janë ata 15 janë, por 12 janë apostrofuar, me bindje më të madhe u them që të gjithë kanë dosje në kuadrët të fakultetit, të gjithë kanë rezultatet e analizat që janë bërë në kuadrët të laboratorit, dhe kjo kështu është. Neve nuk në intereson fare kush në thotë qëfar sot veri është taj dhe qëfar reviste është. Ne thëmi fjallën tonë, ne jemi të obliguar pra si mentor, si organ, si mentor dhe si organ,
të dalin, domethënë, ndihmë. Për ta përmbledhur profesor, ju sigurisht hedhni kategorikisht pra poshtë ato dhe thoni që keni argumente për të dëshmuar të kundërtën se ato studime janë bërë. Absolutisht. Dakor, kjo në vetvete, nëse hym në detaje do të përsëritim. Dua t'ju pyes direkt. Desha diçka, po ta përfundoj. Shqyqon, ne nuk kemi artë të në gjikata. Jo, absolutisht. Unë kam mikë të ngusht Kastriotin, ta dini. Pavarësisht se a i plasojnë në opinion për mua dhe familjen që nuk është e mirë, s'ka rëndësi kjo punë. Nuk ka rëndësi kjo punë. Fare s'ka rëndësi. Por që, nga mos përvoja, unë kam përvojnë 94, nga mos përvoja, nga angazhimi që ka si doktor, sepse është kirurg, unë e kuptoj kirurgun. Kirurg do t'hinë sa 5 orë dhe për detë për sale, dhe më thënë nuk e di vetë vetën si e ka. Së do që tjetë, ne kemi dashë të ndimojmë, dhe kja ku është prezent tu, një defekt është i madhë, duke në presionin e emailëve, presionin që e tha, është e vërtet këshu që kanë arhme emailëve, dhe në presion ka qenë, apostrofuar emri ati, por që ka një defekt procedural, statutor, ligjor, këtu, nazim. Cili është aji? Ne me liqe kemi që pas buletinit shpalur të punimet të doktoraturë dhe vlerësimit nga ana e komisionit, që edhe vetë doktori ka qenë komision dhe kryetari komisionit dhe fatë këtësish ka në shkruar vlerësimin vetë dhe tashtë të janë plagiatura. Në më ndeshet me vetë vete, nuk është e mirë kjo, nuk është e mirë kjo. Dhe e ka për obligim, brenda 30 ditësh, nga dita e daljes buletin, qoftë tjetë person publik, qoftë tjetë institucion, nëse ka ndonjë vërejtje, duhet ta apostrofoj, ta shpall. Dhe brenda 30 ditësh, domethënë, kushdo që tjetë portali, ky është dash të thirr Këshillin Mësimor Shkencor. Në fakt ta përfundoj se kjo është më rëndësi. Është dash ta thras Këshillin Mësimor Shkencor, që të thotë që o njerëz të bekuar, këtu kemi të apostrofuar raste plagiature dhe çka duhet bëjmë me këto dhe çka duhet bëjmë më tutje. Nuk mund të mbledhësh peng një vjet të individet, sepse nga ka shkru dikush portale. Kjo dhe me thënë, këshu është, unë nuk duhet të sulmoj tani atë. Unë do t'ja bëja këtë pyetje, po duhet në minutat e fundit të bëjmë disa pyetje rufene, që pëse mundet për t'ja apostrufuar gjithë problemen, se nuk kemi kohë, do duhet t'a mbyllë emisionin. Ta përfundojmë edhe pak, në lutem shumë ju lutem. E thash, po t'kisë edhe një fundim të sulmoj doktorin, atë nuk ishe... Ato janë mjekë, ata punojnë klinikë, ata punojnë pacientë, ato kanë mbaruar shkollë, ata kanë bërë specializime. Fundi, ata janë një ekspertë, janë një ekspertë punës vetë. Kjo që thotë tash doktori, ishtë dekani, është e vërtet që ka qenë presione, nuk e mohojmë atë, a i vetë do të adi farë presionis, po nga unë nuk ka pas presion, asë një herë, në asë një moment. Bile, jemi ndesh këshimë si moshë këndësorë për tënë që hajde që zhjenë këtë problemë. Problemi nuk fshehet, do të dalin ditë shesh, por që u thëmë me bindje më të madhe, të gjithë dindet doktorantët, të gjithë, ama absolutisht të gjithë dhe me thënë janë njerës që kanë mbaru shkolla profesionale, që kanë fakultete, që kanë punime, që kanë prezentu në konferenca, sepse doktoratura është proces në zimë, 3 vjeçarë, i cili kalonë në për stadet, caktuara, dhe ne kemi arta shte fundi, nuk i ndaluam 3 vjetë, edhe më të stadi i fundit në buletin, nga dole një shpëtimtarë, thot që o njërës ju një plagiator dhe ju duhet të gjikoheni. Profesor, më duhet tani të bëjt disa pyetje direkte të shkurtra edhe pas të profesori, sepse do duhet të përfundojmë emisionin. E përmendët disa herë që qëndroni hapur, ndaj qëfar do loj analize apo inspektimi që bëhet. Pyetja ime është kjo. Po, edhe në qëndi hapur, ato dhe të bëhen. Po, zoti, ose profesor Beadini, do t'jep një doreqe në qofse del që punimet i keni pas plagjatur? Qa doreqe, nuk kam organun? Nga puna juaj. Në qoftë se Ministria e Arsimit del ose nxjerë se punimi juaj është plagjatur, a do të kërkoni falje? Njëherë ta sqarojmë situatën, sepse Ministria e Arsimit nuk është kompetent për plagjatura, o nëzim. Kompetent është autori e drejta autoriale që padit në gjykata. E merë apo nuk e merë plagiaturën dhe e fitonë apo nuk e fitonë gjigjin. Kjo, ndani këtë punë se nuk jem punë këto që... Në qoftë se ja ta bëj pyetje ndryshën, në qoftë se konstatohet në cili do institucion që punimet e juaja kanë qënë të dyshimta, apo e rifrazoj pyetje, do të bani përgjithësi, do këtoni më falë, ose do të këtoni direkt? Jeta ka di medaljone. Njëri medaljone është karriere ime akademike 30 vjeçare,
Dhe e dyta është plagiatura që thoni ju. Barazonja karrierën akademike të veçare dhe plagiatura një punimi shkencor, nuk ka problem. Por që këtë nuk e themi tashi, kur do pronësoni institucionet... Sigurisht. Do nxjerrni vërtetën, ne do thomi faleminderit shumë popullit shqiptar që u bën universitet, dhe faleminderit shumë studentë dhe pedagog, dhe shokët e mi, kuastrirët agjirezët dhe tjerë, nderi ju i qoftë, dhe më thënë, që ne, dhe më thënë, nga një punim, parazam një punim i revistës, që pas kemi bë plagiatura dhe kjo qenë ka shumë thelbësore në jetën akademike dhe për universitetet e Tovës, fare nuk vjen fare, unë sot thëmë, ja prej kësaj studio, unë shkojnë punën time, nuk i ki përrecisë, kush do që tjeta jo, qëfar do instancë gjithësore tjeta jo, por që dinja që ka një të vërtet. Ju e thatë mos e përmeni historikun. Nëse harom historikun, atër nuk e njojnë vetë vetën. Historikun duhet... E din historikun, nuk thamë që mos e përmeni. Si historikun duhet përkujtohet gjithmonë, dhe duhet e vërteta. Profesor Beadini ka një argument dhe një fakt të drejt kur ju thot pse s'keni reaguar më herët kur keni qenë dekan dhe i keni vërejt gjithë këto çështje. Është pyetje direkte që edhe unë do ua bëja, po lidhet direkt me mikun. Është obligimi i dekanit? Është. Po. Dhe me këtë do duhet ta përmbyllim. E tani profesori foli diku 15 minuta dhe normal që tani unë për gjithë ato akuzat që i bëri do kërkoj një çik mas për arsye edhe të kohës televizive. Po tani është dash me kohë që ta planifikoni orën dhe timingun e gjithsesi. Ju e keni gjithë kohën të përgjigjeni. Shkurt tani, unë para pëlqej që të jem i shkurt. Sa u takon akuzave që i bëri gjoja se këta punime, qoftë kanceri, adenokarcinoma, mucinoze, prostatës, qoftë toksoplazmoza, citomegalovirusi, janë, do me thanë, në fushën e biologjisë, nuk janë në fushën e biologjisë. Ata janë punime të cilat të regojnë aktivitetin e një mjeku ginekolog në koordinim me një mjek mikrobiolog. Jo biolog, mikrobiolog. Pra, në mjekësi keni specializim të veçanë që është mikrobiologjia dhe që është anatomia patologjike që detektonë një kancer e cësë formësh. Do me thanë, këtu mendoj që është një arsitim jo që mbanë. Dakor, po profesori e da qarimin e vetë. Tani për pjesën tjetër. Për pjesën tjetër, tani më kujtohen gradualisht. Pse s'keni reaguar më herët, profesor Agjereza? Para se të përgjigjem në këtë pse s'kam reaguar më herët, do përgjigjem edhe një diçka tjetër për Universitetin e Tetovës. Do me thanë që kush janë themeluesit. Në Angli e keni Buckingham Palace dhe Buckingham Abbey. Abacia e Buckinghami, që është kisha, manastirin, brenda palatin mbretëror. Dhe në këtë kisha, ju keni të varosur personalitetet më të shquara angleze. Mbretër, kryeministra, të themi Isaac Newtoni, Charles Darwinsi, edhe tjera. Ato janë plaka mermeri, kushtun, këtu dërgjet filani. Bitë të cilat mund të shkelësht ti, kure viziton, gjithë të cilën për atire mund të shkelësht, se hecë. Por është një vëndi shenjtë, që është vari i ushtarit të panjohur, ose vari i patriotit të panjohur, që ruhet me rojë 24 orëshe, dhe që ati nuk të lejojnë edhe të afroesh. Pyetjen që e kam bërë unë, përse këtu nuk mundet, më kanë thanë, sepse këtu janë të gjitha të personalitete, që kanë shkri jetën e tyre, kanë dhanë gjakun e tyre, pasurin e tyre, por që emrat e cilëve i di vetëm Zoti. Edhe Universiteti i Tetovës ka këtë kategorin, bitë gjitha. Pra janë qindra e qindra adhetar, patriot, që kanë shkri jetën e tyre dhe gjë, por që emrat e tyre i di Zoti. Kështu që asë njerë nga ne nuk mund të thirëm i natë se, oke, tani pse nuk kam reaguar unë. Ju thash se denuncimet vini që në marsin e vitit kaluar, sa po shpërtheu pandemija. Dhe ne, deri në shtatorin e vitit kaluar, nuk kemi pas asë një mbledhje me prani fizike. Dy mbledhje kemi pas, për mes platformëve online. Ok, nuk është argument, me gjitha ta. Ok, nuk është arsjeti. Edhe unë e pranoj që nuk është arsjeti. Por mos haroni, se edhe unë kam pas presionin nga dikush që këta pun të kalojnë në heshtje dhe do përpichemi që t'i zgjidhim në mënirë, do më thamë, brenda shpisë tonë. Mos haroni, se unë nuk e kam nisë këtë program të doktoraturave nga biomjekësia, pra ka qenë dekani parameje që e kam nisë në të kone të cilit është akredituar këj program. Unë nuk kam qenë mentor i asë njëri prej kandidatëve të apostrofuar.
Unë nuk kam ligjëruar as një leksion ose lëndë nga të doktoraturës. Unë nuk kam bajt... Në qoftë se vini rejë që ka problem, ju takon dhe ju ta të reagoni. Keni të drejtë, plotësisht tani, unë çfarë është pjesa ime e fajt, unë e marrë, nuk kam, do të thënë, nuk kam as turp dhe as frikë që ta marrë pjesën time të fajt. Por, në ndërkohë, që unë regullisht kam bajt kontakte me mentorët e këtyre disertantëve, regullisht, dhe ju kam thanë që ulluni dhe bisedoni shifti që mund të korrigjojmë. Dhe nuk është vetëm puna e disertacioneve, këtu është edhe puna e avancimeve akademike. Ka dy probleme. Dhe përveç këtyre ka edhe probleme tjera, që tani mu më faturohem dhe jam bë një grup pedagogës atje që më sulluen mua. Por, përkundrejt insistimit tim, do të thënë që nga mentorët dhe nga koordinatorja e programit studimor të doktoraturës që ata t'i thrasin, kandidatët të bisedojnë dhe të shohin anomalitë dhe si do korrigjojnë këto, asnjëri prej mentorëve dhe as koordinatorja nuk ka dënjuar që të mbajë një takim të vetëm me. Këto janë megjithatë detaje krejt të administrimit, ajo që mbetet në opinion dhe realisht dua vetëm një përgjigje me nga një pyetje, më falni, një përgjigje me nga një fjali për pyetjen që dua bëj të dyve. Se punët e brendshme dhe detajet e brendshme janë të institucioneve. A mendoni, profesor, se do të kalojë universiteti pas kësaj situate nga kjo damp, këta them, nga kjo situatë jo e lakmueshme që u kriua, a do të tej kaloj veten? Po pa tjetër. Unë një replik shkurt, miku tim një replik shkurt. Nuk ka ko, seriosisht. Kastriota Gjereze ka qenë dekani fakultetit. E obligon statutet dhe ligji që ajtë të mbajmë ledhje dhe të kri këto punë. Nuk ka që tim ishte koordinatori, si shkoordinatori. Kjo e parë, ishi mentor, si ishi mentor. E dyta, i dashur Nazim. Universitetet e Tovës ka gjatë gjithë historikut ka pas probleme për më gjitha dhe më në ka dalë fitimtar. Unë ju garantoj ju që asë një damp nuk mund të vjetë Universitetet e Tovës për arsye se ne kemi bërë punën. Kush dëshiron të asho qëfar punë e kemi bërë ne, u thash që është shkenca të fakultetit mjekësisë. Profesor Haxhirexha, a mund të tejkalohet kjo? A mund të ngrihet besimi te qytetarët se megjithatë është një universitet i mirë? Më fal shumë. Unë jam i obliguar që të shpreh para studentëve të mi, që janë shumë të dashur, para pedagogëve, para administratorëve, para organeve të drejtimit të universitetit, që të them që ky universitet do vazhdon në pjedestalin më të mundshëm dhe të arrijë arritjet më të mëdha në shkencë. Profesor, tani un patjetër që do reagoj dhe do them që kjo nuk është një far fair play, domethënë un nuk kam as 25% të kohës që zhvilloj këtë emision. Tani nuk kemi në zgjedhje që ta vëmë kronometrin për të matur me sekonda. Mendoj që kemi pasur një debat shumë të rëndësishëm për opinionin e përgjithshëm, prandaj për mos ta humbur kohën. Dëgjoj tani un jepet përshtypje në këtë emision që nga, do më thanë, një person që mbroj të drejtën, dalë një person të akuzuar, se kur gjithë fajet janë bi mua. Është një thënje bukur, është një thënje bukur, tani më lejonit pak të këtu një minut të shprehe. Është një thënje bukur që thotë, sa më i gjatë arsjetimi që jep, aqë më e madhe është gënjeshtra. Më vjen keqë. A kam përgjithsin time? Pa tjetër gjithë se cili kemi përgjithsin tonë. Gjdo pedagog i Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë ka përgjegjësinë e tyre. Nuk është e vërtetë që pedagogëve nuk u janë dërguar këto materiale. Çdo pedagog i ka pas këto materiale, por unë dhe rektori kemi shumë më shumë se çka kanë këta. Po, dhe tani a mund të korrigjohet? Patjetër që do korrigjohet. Patjetër që ne do bëjmë maksimumin, do japim maksimumin dhe po të ishin treguar pak më, domethënë të përgjegjshëm në radhë të parë mentorët, pastaj kandidatët, koordinatorja e doktorantëve, pa tjetër që këta probleme do të këshin zgjidhë, do ishin zgjidhë në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse edhe vetë letra që dërgohet për herë të parë, thotë, pra, do më thanë, unë shpresoj që ju do të dilni dhe të zgjidhni këta probleme dhe me shumë respekt dhe me urimin të dilni faqe bartë
i juaj GBA Gjermani. Tani, profesor të nderuar, akuzat ndaj meje le të vazhdojnë, po akuzat ndaj meje nuk e zgjidhin këtë problem. Sigurisht, akuzat e ndërsjella nuk e zgjidhin gjithë këtë problem. Ashtu, nuk e këtë problem, ajo që mund të them në fund... impakti, në këtë proces, unë nuk kam kurfar impakti. Ata që mund të them në fund, unë vetëm ju falenderoj për guximin qytetar, për guximin për profesori, për shembullin që dhatë, se në fakt universiteti duhet të jetë një vend i hapur ku gjërat të diskutohen. Ma merr mendja që edhe opinioni do të përgëzoj faktin se do të ndiqni veprimet e institucioneve dhe ato çfarë do të thuhet më tej. Prandaj ju falenderoj edhe një herë për prezencën, të dashur teleshikues, emisioni programi 200 do të vi sërish të martën tjetër, deri atëherë, mirupafshim.